bazuar në të tre kritere: atë të pasurisë, figurës dhe vlerësimit profesional. Në përfundim, mbasi dëgjoi zotin Faqolli në seancën e datës 23 korik 2018, në përputhje me pikën 6 të nenit 55 të ligjit 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, e konsideron të përfunduar seancën dëgjimore. Në përfundim të këtij procesi, kjo trup gjykuese e përbër prej meje Firdevs Shuli kryesuese, Genta Tafa Bungo relatore dhe Roland Ilia anëtar, vendosi konfirmimin në detyrë të zotit Astrit Faqolli.